Në Dragash, ditën e djeshme, me 5 maj, u shënua Dita e Dëshmorëve, me një akademi solemne të organizuar nga Organizata e Veteranëve të Luftës së UÇK-s Deka në Sharr dhe Komuna e Dragashit. Ky manifestim përkujtimor u mbajt për të nderuar dhe kujtuar sakrificën e dëshmorëve që dhanë jetën e tyre për lirinë e vendit. Në një fjalim të mbajtur gjatë kësaj akademie, kryetari i komunës, si dhe kryetari i Organizatës së Veteranëve të Luftës së UÇK-s, theksuan rëndësinë e sakrificës së tyre dhe kontributin e palëkundur ndaj lirisë së Kosovës. Po ashtu përfaqësuesi nga familjet e dëshmorëve shprehu respekt dhe mirënjohje për dëshmorët dhe rolin e tyre. Ashtu sikurse edhe gjitha viset tjera dhe treva jonë historikisht kanë nxjerrë trima patriot e veprimtar të mëdhenj, të cilët në asnjë moment nuk e kanë kursyer jetën e tyre në shërbim të idealeve kombëtare. Edhe në luftën e fundit, të cilën e bëri UÇK-ja dhe e cila u kurorëzua me lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, shumë opojor të Zot e plot shpresë për të ardhmen e ndritur të vendit tonë i bashkuar në kësaj lufte të lavdishme. Aty ranë për të mos vdekur kurrë dhe para vrepës së tyre ne sot përulemi me nderim të thellë. Ne jemi krenar dhe asnjëherë nuk harrojmë veprat dhe sakrificën sublime të dëshmorëve tanë, Rushdiut, Abdurrahmanit, Fetahut, Ilmiut, Ademit, Alajdinit, Ymridinit, Samidinit, Fislikut, Abidinit, Vahidinit, Samiut, Tasimit dhe Lavdinit. Farë sakrificës e Jasharajve, komandantit legjendar Adem Jashari, farë gjakut të derdhët e mira dëshmorëve të UÇK-s, veprës kolosale të presidentit historik Ibrahim Rugova dhe ndihmëse parazër të Aleancës Veriatlantike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ne sot gëzojmë lirinë dhe kemi shtetin tonë të pavarur. Dita e dëshmorëve është dita ku ne përkujtojmë bijët më të mirë të Allahut që dhanë jetën për lirinë e vendit tonë. Dëshmorët tanë të jenë gjithmonë frymëzimi dhe krenaria e vendit tonë dhe brezave që do të vinë. Ne duhet të bëjmë Kosovën tonë ashtu se ata kishin imagjinuar. Gëzuar Dita e Dëshmorëve, lavdi për jetë e motë dëshmorëve dhe lavdi. Njëkohësisht, sot është Ditë e Dëshmorëve, po është edhe ditë e herojve, se treva jonë e opojës ka dhe heroj. Kretë dëshmorët e Kusharës jenë në dekret heroj. Urime Dita e Dëshmorëve. Po saqërisht i falënderim, po saqëm kom për kryetarin e komunës për respektin ndaj familjeve dëshmorëve. Urime. Pas përfundimit të akademisë, para të pranishmeve, performoi shoqëria kulturore artistike Bresana me një program të pasur artistik, ndërsa pas manifestimit, pjesëmarrësit vazhduan me homazhe në varrezat e dëshmorëve, ku bën nderime dhe u vendosën kurora lulësh, si shenjë respekti dhe kujtimi për ata që dhanë jetën për vendin. Shë respekti për komandantit të veteran 1 minutë eshte. Lavdi. Hajde tash, hajde vajte. Shë respekti për dëshmorët e kombit 1 minutë eshte. Lavdi. Não, eu passei mesmo.